Po të të Ma, oj bet, oj bet, shuj më se. Oj bet, bet, bet. Ma, ma. Mos pa bëjmë një emisioni këtë të pamë, mos e bë budall. Oj bet. Ai si e likre? Oj bet. Mos e bë budall. Pasha zotin ti papuqe zemër ti je. Le pas je. Çashti, shikoj se nderuar atëre normal çata e kputëm që thash le pas se kene këllë për magari. Atëherë kthehemi për kesh kesh për njesh? Mirë. Hera po një emision apo është kjo emisioni i parë që jeni do të thonë live. Po. Edhe emocionume po. Po, pak po. Komplimente për veshjen, a erdhe me skutera? Jo. Me motor, me motor. Për në? Me motor erdha. Druva? Jo. Sa ja kënis për sa metrën? Atëre kthehemi me Dardonën, Dardona shpesh herë gjatë storie veta edhe ngërthën në veti. Atëre Dardone. Fel. Javën që lamë folëm për martesën tonë. Fe. Që na dha shumë emocion. Na kallzove që gruaja atëherë u martue me hjeka. Që gruaja atëherë hjeku kur shkoi te burri. Shkoi te një burrë pa një. Shkoi te një burrë me vujtje. Që e lani dashuri të parë. Janë krejt të vërteta. Atëherë do të flasim për periudhën martesore. Si u çove ti unë diellën ke flajt, tash a ke flajt nuk e di, po. Dhe më thonë, Mirë, se vop me ti e ki me të ngoj për. Fëna për të hanën kur je çu mëngjes e më tutje që veprove që shënive në shtëpi tuaj. Nani bre ka dal pusha pak. Po mirë ki vëlla se pisha edhe duhet. Ej Sofi, të prekla e për të mirë. Ja mahine boll e zime. Po. Sofi qysh kesh të nejt. U çova, u lyva, U ngjesha, dola te poshtë. E t'i hypa kerrit. Ku këqyri s'i kam çelësat e kerrit. I kisha harru nalt. Shkoj i marr çelësat, hypi n'kerr, hi mren nuk ka valloni. S'është? Ma kish marrë djali se ka qef me lu me temin. Ça me bo, e dhezi kerrin ata një myshteri. Oj Sofi, nde ja heka, ja lepita, ja fryna sytë do që më dolën. Me gojë ja fryva. Vallaj me gojë se me guma po ka pak problem, e kështu që Sofi vallaj marova të fry. Çashtu është. Po Dardona, a mund të na tregoni, a mund të na tregoni kohëve të fundit çka jeni tu marr? Vallaj kohëve të fundit jam tu marr me fitness, kam e rrit trecefshin se kam marrë me kleq këvin. Një duhet të kite, bravo, faleminderit shumë. Dardona gjithëherë, sore kemi pas mysafirë edhe emisione të ndryshme, këtë din me bo emisionin Ma atraktiv, din me ngërthy në veti. Dardona me cilin vëlla klish kjo, a me të madhin? Ja, me të voglin. Shi që që s'ka me të madhin se veç mi qelë po me drejt. Po, me bon se fike, ka shkë. Dardone, a mund të na kallzoni dhe me thonë, ta bosh na edhe herë pyetjen për tash e hupi ke po të vjet në kote. Valla, po, se A mund të na kallzoni qysh u çut nga, po më nej, qysh filloi dita e parë e jotja, e hane. Oj, Sofi, ti dhe burri jam po më ktheni mbrapa. Ja ti be përpara të kom qitë. Me kohë po menaj. Oj, oj. Ma kujtu edhe bunarin. A, fort mbrapa po të kthejna? Po, valla. Që mos kanë kthyn qatë kohën që mi ke pas një 5 euro borxh bre? Je! Ej bete, atër jenë ko morë ka të fush Kosovës, nuk jenë ko era. A, po, Po, dreqi, thonë. Po, ai qa ka në me, tash mos më bëni këtë qashtu. Po, Sofi. Për nër, Dardone, Po të kallzoj drejt edhe ato pa teklif. Faleminderit. Më kujtohet si sot, nuk o kon shtune po e merkure. Bile u kon pazar në Pejë. E pata qitë këtë betin me shit. O valloj, kush s'e bleke se u kon kryemadhe. Nejse që kja ke pak toke. Drejt që thonë që është din kështë. O, ma vrave dorë. Më kujtohet si sot, atë natë gjumë sy s'pata shti. U çova në sabah heret, kush... Lebre fal. Kush ke, tash më sa dibrani. Ja, ja, di. U çova heret. Oha. O kon e hone, ora pat shënuar 15 në 4. Qashtë. Autobusi 5 shkoj. Qysh Dardone 15 4 autobusi 5 shkoj. Oj Sofi, tek ta po vike ma heret. Film falni për vonesë. Kërgjë. Se kesh në kurs anglisht s'pe di nivel 3 që jam, kesh të më bile kem të mësu këtë fjalën to be et not to be. Në të pi? Po. Te prapashtesat edhe parashtesat, a? Po, I am to be, you are to be, të në mësa nej se di, edhe Kena- se se kam mësu. Keme pi për vitri, po thët. U, pa, bravo, dhe më thonë edhe folet, për din tash mi zgjedhue, për din... Po, mirë, mirë, po, bravo. shkon, kur gjithë shka në rregull. Bete, a mund të na fol, mos këtë se janë ata të jetu e poshtë atje, një familje e më në Do shpi që për gjumi. këshien. Dardone, më shili A, ne mshela, e mshela. Bete, Po, a po, mund të të. na fol edhe ti si shoqja jote Dardonja, se qysh ka lut atë nate edhe në tanën kur u qut mëngjes. Qysh ish mu qu për gjumi një familje të huj? Qysh ish mu qu? Oj. Oj, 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 be, bete! Atëherë shkojna me Dardane deri sa betes, deri sa mbetes ti me. Dardane, po flas mirë edhe pak. Ka mejt, më duket. E që ka, a je ma mirë? Po, po. Atëherë me të po bete, e, tregona, e, çfarë ndjene, çfarë emocioni, e, si ta thëm, e, si u ndjeke shpirtin atë momente kur ju qut te burri, dhe më thonë të një burrë që nuk e ki... Bete që apo? Ja, hajtë se po që të... Moje, moje pak, moje. Moje, moje pak, moje këtë, moje, moje, qashtu? Oh, ah, ah. Bete pyetjen e mora, më ta thonë edhe here. Jo, faleminderit, Sofi, po shka me tha dhe unë si bet, si Dardonja qështu. Sa bashkë me një burrë të martuma? Jo. E qysh, di Dardona, hajde fal për burrë tonin, qashtu? Vallahi, qysh, qysh jam ka raht, jam që dikun ka 9 në 15. Edhe, Deri aty deri e ktheva gjumin të burrit se ata e kishin një orë ma vonë. E u çova për merak të Zotit, thash, hajt a din pe preki kit, kit moshllin tem, a di pe preki, po këqyri, diçka temperaturë. Thash, shako, shako gëzarë smut, a din? Pa. Edhe pi tham quhet i njeri që më shka u bon kështu, shaki a ki temperatura s'fol ke heq. Thash, më shako, ka ka i rnua. Thash, a je rnu që s'po fol, a qa ki që s'po fol, fol, që le gëjen. Nuk fol ke që nga një dreqit. E thash t'ja preki unë, aty se thojnë unë me ja preki në, nervozot e fol. Kur ja preki unë në nxet, kur këqyri shkon zemsja. Se më kujtu edhe mu një rast Si për shkoj që që aty shkën që kanë dalë jashtë çuna, na, ka dalë e qeli, e qeli dritarën. Kur Sa me pa e Sofi si pehlivan. Të kish ka pa cakis në dorë. Po, po dorë. I ti. Kur ti hinke atin e drunëve të i qa. E vinë, që ke... Në fund kur e krype. E jo pak qa e drun, e jëm qu, ka dal dal e kum qel derën, jëm dal jashtë, nuk di gjo, peni, të knu rdefi, rababam, dababam, dibidib, rababib, rababam, të knu, shka ishin e tha ishin, kja beti nuk ban, pe therte na, Qeli jarë gava, tha që Allah ka me qelë zi, po juve nuk pe dini kanë kini marrë. Aj, Sofi nuk di gjo pini ty për ti të beti, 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 ama që ke mollja, mollja vetin, veç me kara në vata në s'ke në zarek. Po sa? E t'ja nisa Sofi me premtime, thash ju premteje, ju garanteje, ju sigureje, thash. E t'ju premtej, thash, bi javë ka dy javë, kini me nejtë panja, dy premtime së dush. Për një burrë evropian. Për një burrë evropian. Ju premtova, thash, vjerën, vish një herë ka me rre mas buke, në ditë mas së njëjti. Thash si premtej, i premtej këtij temit për burrë, kam fjalën, thash si do të mi arrit gjumin, ti thash, ti rriti diçka dhe atina nuk di gjo. Qysh shumë ka të nejtë ma mirë ku ka bo telefoni cërr, thash mëri ku na u ky telefon se jemi ban tiriri, ti tiriri, ti tiriri, ti tiu. E marrë qeli, thash allo, tha allo ram vata i telefon. Që që, kuku. A zët thash është e vërtet? Po qysh nuk është? E tha, po, beti dha pej sot e ti e këshilltare jem jam i komunës. Roma! Roma! Au, flakrova, Sofia, flakrova, e këce përpjetë tranove daldisu, këce përpjetë tranove daldisu. Nuk di gjo penini kërsim tak, tak, tak. Vjerra po the, tha quaj re, tha se u po dreka, tha shani, hani, hani, tha se ha ma vërë. Kur këqyri fleti, isha konkret onër, Sofi. Nejse, faleminderit shumë, nejse... Ama unë se di të qysh e ndjej që ëndrat më.